Në fillimin e viteve 90, Shkodrani hipur majbushtit të Stalinit teksa lidhtenyen e kavos në qafën e diktatorit ishte shprehur, as sikur të kishte qenë gjallë njëri nga marubat. Fatkeqësisht, në ato momente e gjithë dinastia e marubëve derdhej në ndë, por ata kishin lënë një gjurmë të madhe, prej 150.000 negativësh, çka përbëjnë fondin më të hartë të historisë së fotografisë shqiptare. Të gjitha momentet e historisë që nga viti 1858, kur Pjetër Marubi shkrepi për të parën herë në Shqipëri aparatin e tij, e deri në vitin 1924, figurat madhore shqiptare, të gjitha kostumet, peizazhet e natyrës, janë ulur këmbë kryt në atë që quhet kryevepër fotografike e dinastisë Marubi. Ky art në Shqipëri e jo vetëm këtu, por përgjithsisht në Ballkan, nxorrin pas mjeshtrat e mëdhenj, por fillimin e patën pikrisht te marubët, të cilët patën meritën e veçantë të fiksojnë në celuloide të vlerësojnë figurat e shqiptarëve dhe historinë e tyre. Në fotoenciklopedinë e vërtet të botës shqiptare, në arkun kohor të një shekulli, ata ditën ç'të vendosin. Mbase kjo pikrisht një gjan të jetë misioni vërtet historik, i 150.000 negative të tre brezave të marubëve, që ruhen me fanatizëm në fonotekën Marubi. E në tërë këtë enciklopedi mund të hasësh natyrshëm diversitetin e universit shqiptar, evenimente historike, etnologike, folklor, arkitektur, urbanistik, palë në mija një galeri tërë kostumografie, po kush janë marubët? Nuk është një apo dy, por janë plot katër. Ata që formuan mbase të parën dinasti artistike shqiptare të fotografive. Tre breza në një shekull, Pjetri, Matja, Keli e deri tek më i fundit Gega, të gjithë patën vetëm një synim, të fotografonin artistikisht, çdo gjë që kishin përpara. Historia nis me Pjetrin, sipas një studimi të Ismail Kadares, i cili i referohet fakteve historike, Pjetro Marubi lindur në Piacenza të Italisë më 1834, për arsye politike ju deshtikte nga vendlindja. Pikrisht i det politike, aktiviteti garibaldis dhe pjesmarja në luftën kundër pushtuesve austro-hungarez të kohës, kanë qenë me sa duket shkaqjet kryesore që kanë shtyrë Pjetro Marubin të ikte nga vendlindje e ti. Veç kësaj, aty rreth vitit 1850, ai ka kërkuar të vendoset pikrisht në Shkodër, duke u përpjekur siguroj azil politik pranë qeverisë osmane të kohës. Ishte arkitekt, skulptor, piktor. Pjetro e pati fillimisht artin e fotografisë një hobi, e më pas kjo do të bëj profesion i di, duke hapur kështu të parën studio fotografike në Shqipëri edhe në Ballkan në vitin 1858. Qyteti preferuar i tij do ta priste krahapur magjistarin e kohës, i cili ndiste flakca pluhura dhe lëngje e më pas tjepte ndorë një cop letre të trash ku ishe pikërisht ti. Pak a shumë kështu thuhej në kronikat e kohë. Nuk dihet se për çarsye i pari Marubi zgjodhi pikërisht Shkodër. Nga njëra anë, qyteti që pjesë pandare perandorisë osmane e përjedhoi si pas ideve të fesë zyrtare të kohës, konfigurimi qenieve njerëzore që rreptësisht tabu. Por nga ana tjetër, qyteti shqiptar në veri të vendit, pranë maleve të larta, ke një krahin së pari epike, ku këndoheshin epet dhe këngë të kreshnikëve legjendar. Në mjet distill, Pjetro Marubi, pas disa vitesh qëndrimin Shkodrëve, quhet Pjetër Marubi, Shkodran me Shkodranve. Kështu e nxjerr fotografinë e pa. Ende nuk dihet data precize, me rreth vesh vetëm viti, 1858. Paka shumë ishte 24 vjeçar. Pjetri vendos aparatin magjik para luftarit Shkodran, 79 vjeçarit Hamza Kazazi. Ky fundit pozon i veshur me një kostum feste, me fustanell dhe një shpatë të gjatë e dy pishtolla jatagan varur në ije. Ky mësohet jetë kontakti pari mjeshtrit fotograf, Marubi me botën shqiptare dhe që më pas do të pasohet nga disa tjerë. Fjala Merdhen, një italian ka ardhur në Shkodër dhe bën mrekullira dhe magjira. Njerëzit fillimisht e shikonin me frikën pas çdo gjë vjen natyrshëm. Krijohet kështu pra e para e atelier, të cilën vetë Marubi e quajti dritë shkronja. Sipas dhënave dhe dëshmive të kohës, mësohet që atelieri atje jetë diçka mes realitetit dhe mitikes, të paktën kështu konsiderohej aso kohë. Një dhomë e madhe me sipërfaqe 35 metra katror, gjysmë prej muri, gjysmë prej xhami, anë djathtë e mureve dhe çatia ishin tëra prej xhami. Me qëllim që drita të hynte dhe përton të natyrshëm. Të mos harojmë se jemi në një kohë kur Evropa, veç se pak vite më parë, kishte njohur artin mrekullit fotografisë. Ndërsa për marubët reputacionin pak vite vjen duke u rritur, jo vetëm reputacioni, por edhe nami, organet e ndryshme botërore, revistat dhe gazetat, lidhin kontrata. Kështu nuk është rastit që fotografitë e kohës që Pjetro Marubi gjenden në gazeta italiane e franceze të kohës.
Pietro Marubi, duke pasur gjithë këtë punë, merr të parindimës, një djalosh nga malja diku rrotull Shkodrës, të birin e kopshtarit të shtëpisë tij, Mati Kodheli, i lindur më 1862. Mati është i mrekulluar nga puna e mjeshtrit Marubi, e kështu në këtë drejtim ai kërkon të punësohet pranë tij. Ky e dërgon për një kohë specializim në Trieste. Më pas kthehet në Shkodër të punojë pranë Pietër Marubit, por fatkeqësisht jeta për Mati Kodhelin është shumë e kursyer, vetëm 21 vjeçar. Mati Kodheli mbyll syt më 1881, por gjithsesi duke lënë një emër jo të pakt në atë që do të quhet dinastia Marube. Vendi i tij nuk lihet bosh. Pasioni nuk del jashtë familjes Kodheli. Zëvendësi i tij bëhet Kel Kodheli, njëri nga vëllezërit e Matis. Edhe ky pasi specializohet për disa kohë në Trieste, punon pranë mjeshtrit Marubi. Është pikërisht në këtë kohë që Pietri modernizon sipas standardeve evropiane studion e tij. Studioja do të ketë më pas dy emra, Pietër Marubin dhe Kel Kodhelin, i cili punon me të njëjtin pasion si edhe mjeshtri i tij. Unë dhe Kel Kodhelit nisën të kenë të njëjtin sukses. Pietri përgatit testamentin për Kel Kodhelin, për studion dhe mbi emri. Pas vdekjes së Pietër Marubit, dinastia do të ketë trashëgimtarë të tjerë të mbi emrit Marubi. Tashmë, emri përvetshëm është Kel Marubi. Për këtë, puna është në veçanti një art dhe fotografimi merr një drejtim tjetër. Çdo shtresë shoqërore ka drejtën tjetër e fotografuar. Kjo do të jetë motoja e punës së Kel Marubit. Të paktën kështu del nga ajo pjesë e fototekës që mban vulën e Kel Marubit. Njerëzit e rëndom të popullit, të gjithë krahas shtresave të larta, kasollet krahas salloneve, klerikët krahas katundarëve, histori, peizazhe, kostume, mbeten sërish fotografuara. Fama e tij shumë shpejt kalon kufijtë shqiptare. Në Maltezi e rrasin her pas here dhe Kel Marubi është ndër të parët fotograf që fotografon edhe armikun e shqiptarëve, Kral Nikollën. Pasioni i tij do të transmetohet edhe tek i biri, Gega. Ai do të jetë kështu i fundit i dinastisë një shekullore, brezi i tretë i saj. Në vitet 20 shekullit 20, ai ndjek në Paris dhe Lyon një kurs profesional pranë vëllezërve La Lumière për fotografi dhe për kinema. I pari bie në Ballkan, në qendër të Shkodrës, Kineman. I pari projekton filmin që u quaj në një sallë të Shkodrës, Kinemaja e saj. Aty rreth vitit 1914. Këtë gjë shkodranët me shaka ironi apo frikë nisën ta quajnë ëndra në beze. Në vitet 20-30, krahas fotografisë, Kinemaja bëhet pasioni i dytë i Gegës dhe Shkodra do të jetë qyteti i filmit dhe i kinemave. E sot një paradoks kohor në mijë vjeçarin e ri. Shkodra nuk ka asnjë kinema. Në vitet 1970, Gega do të jepte i pari fotografisë shqiptare ngjyra. Sipas asaj që tregon Tereza Marubi, vajza e Gegës, në 1972, me një letër personale të sekretarit parë të Komitetit Qendror Enver Hoxha, Gega ja dorëzon shtetit arkivën e gjithë Marubëve. Ju referova autores Rudina Lazari, publikimi i saj te shkodër.net dhe kohajon. Faleminderit.